shkruan Eduard Zaloshnja. Leitmotivi i analizave pas zgjedhjeve lokale në Shqipëri është, dihet që në zgjedhje lokale bie pjesëmarrja krahasuar me zgjedhjet paraardhëse politike. Mëse e vërtet, por më 14 maj 2023 morën pjesë në zgjedhjet lokale pothuaj 1.400.000 shqiptar të rritur, ndërsa 2 vjet më parë në zgjedhjet politike votuan mbi 1.660.000 shqiptar të rritur. Fitoria e numrit të pjesëmarrësve ishte mbi 260.000, pra ajo ishte e përqendruar pothuaj gjithatë opozita. Vetëm diçka mbi 10.000 vota më pak morën kandidatët për kryebashkiak të PS-s, krahasuar me votat që morën par vjet kandidatët për deputet të PS-PSD. Në 2015-ën, zgjedhjet e fundit lokale që nuk u bojkotuan nga opozita, pjesëmarrësit ishin rreth 160.000 më pak se sa në zgjedhjet politike të 2013-s, por Fieroja ishte e përqendruar kryesisht majtas. Plot 150.000 më pak votuan për kandidatët për kryebashkiak të PS-LSI e të tjerë, krahasuar me sa votuan 2 vjet më parë për kandidatët për deputetë të koalicionit PS-LSI e të tjerë. Në 2011, numri pjesëmarrësve në zgjedhjet lokale ishte rreth 100.000 më pak se sa në zgjedhjet politike të 2009-s, por Fieroja ishte e përqendruar kryesisht djathtas. Vetëm 20.000 vota më pak morën kandidatët socialist për kryebashkiak, kryekomunar, krahasuar me kandidatët për deputetë të koalicionit socialist të 2009-s. Në 2007, numri pjesëmarrësve në zgjedhjet lokale ishte rreth 120.000 më pak se sa në zgjedhjet politike të 2005-s, por Fieroja ishte e përqendruar kryesisht djathtas. Plot 110.000 vota më pak morën kandidatët e djathtë për kryebashkiak, kryekomunar, krahasuar me kandidatët për deputet të koalicionit të djathtë të 2005-s. Në 2003-shin, numri i pjesëmarrësve në zgjedhjet lokale ishte rreth 110.000 më pak se sa në zgjedhjet politike të 2001-shit, por Fieroja ishte e përqendruar kryesisht majtas. Plot 100.000 vota më pak morën kandidatët e majtë për kryebashkiak, kryekomunar, krahasuar me kandidatët për deputet të koalicionit të majtë të 2001-shit. Perioda 96-2000 ishte e turbullt elektoralisht, prandaj nuk vlen të analizohet, kurse 92-shi përbën rastin më të veçantë elektoral nga pikpamja statistikore. Në zgjedhjet lokale të korrikut 92, numri pjesëmarrësve ra plot 200.000 brenda 4 muajve nga zgjedhjet historike politike të 22 marsit 1992 dhe praktikisht e gjithë Fieroja e pjesëmarrësve ishte djathtas, shënim në lidhje me kryeqytetin. Më 14 maj 2023, numri i pjesëmarrësve në territorin e bashkisë Tiranë ishte rreth 80.000 më pak se sa në zgjedhjet politike të parvjetshme, por Fieroja e pjesëmarrësve ishte 38 majtas dhe 58 djathtas, që solli si rrjedhoi një epërsi të veliajt prej 60.000 votash ndaj rivalit të dytë në garë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.